Rrëshqitja tokës prej vitesh është kthyer në një shqetësim serioz për banorët e fshatit Gjegjan i Vjetër në Kukës. Banorët për këtë situatë fajsojnë firmën Trade Mineral Albania, e cila shfrytëzon pasuritë minerare në këtë zonë. Duke marrë shkas nga kjo, banorët gjatë ditës sotme janë ngritur në protestë, teksa theksojnë se si pasojë e rrëshqitjeve të dhëut u janë dëmtuar në masë tokat bujqësore, kullotat dhe burimet e ujit. Dhe ka bën shumë dëmtime në fshatin tonë. Duke pa dëmtime që ka bën me prishjen e ujit, me prishjen e tokës, me prishjen e kullotave, me prishjen e shtëpive, ne u mlodhëm sot për të marrë një vendim kashi firmës. Cili është vendimi? Vendimi i jon i katunit është që të bëjë shkresa dëmon policisë, qakut, prefekturës, shtetit, për një afat shkurtër të marrë masa që këtë dëmtimi që janë bu o të likuidohen nga shteti, o ne të ikim nga fshati. Banorët i bëjnë apel instancave përkatëse të marrin parasysh kërkesat e tyre, pasi në të kundërt protestat do përshkallëzohen.